Atëherë zoti Taravari si qëndron e vërtetë ai dorëheqjes tuaj? Domethënë nuk bëhet fjalë për dorëheqje. Mandati i të gjithë funksionarëve partiak përveç kryetarit të partisë mbaron me kuvendin qendror që e kemi më 25 dhjetor të këtij viti, domethënë prafërsisht për një javë. Mandat mbetet vetë i kryetarit partisë, të cilin e zgjedh kongresi i partisë, kështu që preferenca ime është që në mandatin e ardhshëm, normalisht do të vendosim në organet partijake, sekretar të partisë të zgjedhim një njeri pak më i ri, pak më energjik, që ka pak më shumë kohë, që t'i përkushtohet sa më shumë strukturave partijake, bile mendoj se është momenti që aleanca të përhapet sa më shumë, bile e shfrytëzoj rastin t'i ftoj të gjithë njerëzit të cilët janë të papërcaktuar, intelektual të mirë fillt, shqiptarë që t'i bashkangjiten kësaj nisme të organizimit të kongresit të Aleancës për Shqiptarët, që t'i zgjerojmë radhët tona dhe të reformatohemi, të bëhemi më të mirë që në zgjedhjet e vitit të ardhshëm, që do të mbahen zgjedhjet parlamentare, Aleancës për Shqiptarët të delë fitimtare. Kjo do me thonë që nuk dërhiqeni nga partia, si që po spekulohet në opinion? As që diskutohet, bile mendoj tash pak më aktiv të jemi në parti. Unë definitivisht në qofë se organet partijake mendojnë se duhet të jem aty, unë jam i gatshëm dhe as që bëhet ai muhabeta, largojmë, unë vazhdoj në aliancë, mendoj se është shpresë vetme sinqerë dhe korekte e shqiptarëve në Maqedoni, kështu që vazhdojmë sa më fuqishëm dhe sa më fort. Kë shikoni si pasardhësin tuaj në parti? Shifni, atë duhet të bisedojmë në organet partijake. E thash, unë mendoj se duhet tjetë dikush më i ri, të cilin do të angazhojmë në parti, bilet të sigurojmë edhe një rok, që të ketë orar të plot, që të sigurojmë edhe mundësi për të lëviz sa më shumë në për të gjitha degët. Mendoj se mangësia ime ka qenë këto 4 vitet që kaluan, që për pos asaj që jam kryetar komune, kam qenë edhe sekretar general i partisë, dhe kjo me një farë mënyre më ka pamundësuar që t'jem në komunikim të vazhdueshëm me të gjitha degët. Mendoj që thash duhet t'jetë dikush i ri, duhet t'jetë dikush më energjik, dikush do të përkushtohet kësaj pune dhe do të shifet ajo në strukturimin e partisë. Ju do të dorëhiqeni nga posti partijak, por a mendoni se të njëjtën duhet ta bëjë edhe kryetari i partisë, zotri Sela? Personalisht unë mendoj se zotri Sela duhet vazhdon. Liderët krijohen një herë në 10 vjet, një herë në 20 vjet. Zoti Sela e ka karizmën e liderit, i cili është i pakonsumuar ende. Personalisht mendimi im është se ai duhet të vazhdon, edhe pse duhet të bëjmë strukturime të reja në parti, domethënë ndryshime në parti, freskime në parti, por mendimi im është se Sela me çdo kush duhet të vazhdon spaku edhe në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. A keni ambicie ju për kreun e partisë? S'kam as ambicie, as motiv, por aty do të jem, aty do të vazhdoj, kemi nisë si binom me zotri Selën, mendoj do të vazhdojmë përsëri, unë do jem krah i ati as që diskutohet, pa marë parasysha jam kryetari në ndegës, antari kryesis degës, antari kryesis qendrore apo diku tjetër, do të jem krah i Selës dhe do të vazhdojmë që të arrimat që planifikojmë, respektivisht të abim ndryshimin të shqiptarë. Si e vlerësoni kishën e alternativës në qeveri dhe tani që vendi mori dot, a mendoni se duhet shqirtuar këtë vendim? Shifni, ato janë parti në vete dhe ato duhet vendosin vetë. Unë nuk duhet përzihem në organit partijake të alternativës, se votue si opozitar shqiptar është i zhgënjur, këtë nuk mund të konteston as kush. Definitivisht ato të cilët në kam votuar, flasë për votue si të rëndonë, thjesht ato të cilët na kanë përkra, ato të cilët na kanë dhënë 82.000 vota të pastërta si loti, ato kanë votuar që mos jemi në BDI-n dhe mendoj se kanë një zhgënjim të madh te antarësia jon, por në fund të ditës ne kemi qenë të vetëdijshëm se prej 12 deputetëve 8 janë tonët, 4 janë të alternativës, ato i sjellin vendimet vet, por duhet ta mendojnë edhe ditën e nesërme. Nesër përsëri duhet të dilet në zgjedhje parlamentare dhe përsëri duhet kërkohet votë. Unë se di sa duhet kredibiliteti tyre për të kërkuar vot përsëri kundër BDI-s, me që janë të gatshëm të hynë së bashku me BDI-n në një qeveri e cila më është kriminalizume deri në skajshmëri, dhe këtë e flasin të gjitha instancat relevante ndërkombëtare.
Pas situatës së krijuar pas zgjedhjeve lokale, a mendoni se duhet të ketë zgjedhje të parakoshme vitin ardhshëm? Jo që mendoj une, po situata e imponon. Ju e shihni çfarë ndodh në SDSM, atje ka paqëndrueshmëri vetë SDSM, po edhe partnerët e koalicionit, e shihni çdo ditë ka deklarata për partive më të vogla, të cilët janë së bashku me SDSM, të cilët tregojnë se në qofë se nuk plotësohen kërkesat, dëshirat e tyre, nuk do vazhdojnë më atutje. Dhe unë mendoj se do jetë i imponu me vitin 2022 të mbajnë zgjedhje. E shovim, tash ma merë mendja se do të ketë do një takim liderësh, partish, në të cilët do të vendoset data e mbajtjes e zgjedhjeve. Prandaj edhe Alianca për Shqiptarët e organizon kongresin e rregullt në të cilën do të pretendoj sa më shumë të zgjerohet dhe sa më shumë figura të reja të afrojnë në partin tonë.